Ku është mirëqenia? Sfidimi më i madh është që këtu po hyn lloja lloj atletësh, qoftë nga veteranët, qoftë me moshë të madhe deri në 80 vjeç, qoftë me fëmijë të vegjël që duhet ta provojnë. Sot ishte maratona vrapimi që ne bëjmë simbol për hapjen e kësaj ditë që do të jetë nesër, për e bën shkollat shkolla medie, domethënë 80 vjeçare. Po. Ku ndan dhe kush doli i pari u premiuar nga kryetari i bashkisë. Nesër në orën 9 bëhet starti, në orën 9 pajçare kryetari i bashkisë do të promovojë këtë maraton që vjen çdo vit dhe promovon dhe jep këtij qyteti, që ne jemi koshient dhe nuk duhet jemi aq septik. Unë shikoj që në këtë maraton janë 4700 vet. O 54 shtete që janë gati mbi 2000 tuaj, por mbrapa këtyre 2000 tuajve janë edhe 10000 të tjerë që janë prindët, janë familjarët, burrë e gru, edhe unë kam sot kam takuar me një skuadër që vinte, një skuadër paqe nga Italia, të cilët kishin firmosur një fanel bashkë me ambasadorin italian, ja dhuruan kryetarit bashkisë Erjon Velia. Njëkohësisht është Republika San Marino, si unë kam jetuar për një kohë gjatë, dhe ato sfidan që kanë arë familjarisht, kemi nga Kalabria, për artë parë që vi nga Kalabria, Arbëreshi për të vrapuar këtu. Pa llogarit të tjerë që do vinë vrapojnë. Çmimi zoti Ruli që i fton apo i është bërë sëmundje në thonjza. Sporti është sfidë me veten, është shëndet, është mirëqenie dhe në fund fare edhe kur shkojmë ke mjeku nuk thot i ke luaj futboll ose i ke luaj basketboll, thot vrapo dhe ec. Dhe në këtë lloj maratone nuk do orientojmë, ka njerëz që do sfidojnë veten të vrapojnë 42 kilometra, 20 kilometra me ritmin që janë stërvitur, por ka dhe ato që do të ecin për sfiduar veten që kanë bërë kaq hapa, kaq metra e gjitha. Maratona është gara nga garat më të bukura dhe më historike, provumuese më të mëdha e qytetit. E thashë është parë që kjo garë është festa më e madhe e këtij kryeqyteti. Një herë në vit. Vitin tjetër do të jetë me datën 19 tetor. Federata Shqiptare e Atletikës bashkëpunon me Drejtorinë e Sporteve që ka bashkia dhe çdo vit pasardhës në konventë ndërkombëtare ajo e prezenton si program që tjetë e certifikuar, pra gara në maratonë e Tiranës certifikuar, më thujet rekordit botëror këtu, kjo gara është e matshme, pra gara është e certifikuar nga federatë botërore, AIMSI e Europiane dhe Balkanike. Pra ka vëmendjen edhe të strukturave zyrtare. Absolutisht fare, edhe organizimi është i mrekullu. Në të njëtën datë, ju pëthoni, nuk bëhet në shtetet të tjera dot një maraton. Maratona zhvillohen në çdo orë dhe maratonet kanë arritur të bëhen si Formula 1. Kemi maratonet New Yorkur që shkojnë 1,5 milion njerëz, dal nga dal dhe këtu kjo lloj maratone do të filloj të ketë këto lloj cilësitesh. Eksperjenca dhe grupi punës do të vazhdojë dhe të kualifikohet akoma më tepër. Neve duhet të publikojmë dhe të kemi një material publicistik në për media për maratonin, sepse unë jam një maratonist dhe unë duhet planifikoj sa maratona do të bëj. Pra duhet të ansirin për jerë në website që me datën 19 tëtor 2025 dhe zhvillohet maratona të Tiranës dhe janë këto të shmime. Unë do programoj gjithë programin tim stërvitor që unë do të vinë Tiranë dhe po të arrim në këtë loj objektivitetesh, kjo maraton nuk do ketë 10.000, 20.000, 30.000, po mund të ketë edhe 100.000. Breslon, se por a është demotivuese? Ju më përmendët pak më herët Luiza Gegën. Në disiplinën e saj, personalisht nuk do guxoja kur të garoja, jo vetëm se nuk kam takatin që t'i shkoj deri në fund, por mbi të gjitha, sepse ajo është aty dhe dihet se kush është Luiza Gega, kampionja e Evropës. Luiza Gega është një atlete, unë i kam thënë gjithë jetën time, diamanti dhe bleta punëtore e atletikës shqiptare. Ajo nuk ka nevojë as për njerëz që t'i rrin kokë, ajo është kurdisur dhe nuk e di kur do ta marrë kurdisjen. Aj shumë sa vrapon e njeri dhe sa mendone e për këtë lloj sporti. Por atletika ka dhe të tjerë, nuk është dhe Luiza, do më thonë atletika është në piramidën më të lartë sporti, që dhe Komitet Olimpikë dhe Zoti Ylli i ka bërë një mbështetje me budget që quhet budget olimpik, që ato marri një premio nga solidariteti ndërkombëtar, 1,000 euro, rrokë, është Franko Burre, Izmir Smaj, kampioni i Europës në kërcim zjatin Beograd, që është në të vetëmi që tre vete ka ngritur flamorin Beograd, Enver Hoxha,
Edi Rama dhe Izmir Smalaj. Ai është atlet që unë jam stërvitur, nuk do të emocionohem dhe ta ndaj nga të tjera, do është Franco Burraj, dhe shumë talent të tjera dhe skuadra, si që është Vllaznia, Skënderbeu, Elbasani, Flamurtari, dhe po rritën në gjitha skajt e Shqipërisë, në gjitha provincat, po kryohet atletik, shoqata, për të nderuar këtë lloj sporti që ka qenë dhe është primarja për të ndërtuar një sport. Me iniciativën e zotit president, zotit Ylli Fidel, dhe bordit që i drejton, dhe kërkesave të vazhdueshme për të patur një sport kualitativ, dhe sporti nuk fillon në moshën 15 vjeç, po fillon që në shkollë, që në shkollën elementare, që në gjithë ciklin deri se maron universitetin, atletika dhe gjimnastika do të futet në ciklin si që shut voleybolit dhe basketbolit. Kjo iniciativë është përkrahur nga bordi që ai drejton, nga qeveria që do t'japi fonde shtesë, dhe unë shpresoj që të gjitha këto do të realizohen, qoftë me Ministrinë e Arsimit, qoftë me Kryeministrinë, qoftë me Fidelin, qoftë me federatat, po qoftë dhe ai ligji që akoma po vënohet për bastet sportive, që ato bastet të certifikohen dhe ato para t'i marri ministria, komiteti olimpik, më shpërndahen për durë të pista dhe t'jenë në favor të sportit, për t'i investuar në terene sportive, t'i investuar në ke atletet më cilësor. Rasti më konkret ishte olimpiada. Erdhën dy atlet nga ish republikat sovjetike. Nuk erdhën se në dashuronin, po erdhën sepse ne dim t'i mbajmë njerëzit, mikpritës kena qenë dhe në fund fare. Qeveria dhe sporti shqiptar ju a bëj me dije, me koshenës dhe me vedije që jemi vëndi i tret në bot, i katërt në bot me pagesa më të larta për medalje, për medalje në ndërkombëtare. E parta si Singapori, Taiwani, të kërkujnë një djesë për tretën, pas e vjen Shqipëria. Italia, Amerika, këto janë nga 3.000, 4.000, 5.000, 6.000, pas e janë sponsorët. Edhe sponsorët duhet ndërgjëjsojnë për këto atletë, që ndërmjet tyre atletëve të reklamojnë ato që janë gjëra komerciale që i sjellë prodhuet. Zoti Rulli, në 8 vite, kjo maraton ka sjellë ndryshime apo mbetet standarde si kurse është certifikuar? Absolutisht fare. Nuk do të përmëndja emre që të sfumoja ish një kuretar bashki ose tjerë, sepse nuk është etike nga na ime, por gjdo vit, Maratona Tiranës që në drejtimin e Erion Viliz dhe staf që ja i ka drejtuar, dhe ti komiteti drejtus është rritur shumë, janë 500 vullnetarë. Pal dogaritur policin bashkjake, ndërgjësimi i një kryeqyteti, deri dje thonin nga bloku të rrugët sot, sot është një kënaqësi e madhe.